E, të dashur shikues, ju jemi tutje rrjedhën e emisionit ton me një material i cili na flet më shumë për diafest në Suarek. Sonte Gjon Muarema i do tjetë atje. Pra, në mesin artistëve që do të performojnë në DR Fest, është edhe artisti kosovar Gjon Muarema, i njohur me emrin e tij tashmë artistik Gjon Stirs, dhe koncerti do të mbahet sonte në qytetin e Suarekës, pra në shesh nga ora 20. Ndonëse ka lindur dhe është rritur në Zvicër, Gjon Stirs ka treguar që ka një lidhje të ngushtë me Kosovën. Gjon e premtoi se do të kënaqen shumë dhe që është shumë i kënaqur që do të performojë sërish për Suarekën.